Washingtoni zyrtari ka dënuar ato që i quan plane false nga ana e grupeve separatiste pro-ruse në Ukrainë për të mbajtur një referendum gjatë fundjavës me qëllim të vetëvendosjes. Një situatë ngjashme ku separatistët pro-rus po tentojnë drejtmbajtjes së referendumit dhe autonomi për pjesën lindore në Ukrainë kanë ngjarë edhe në mars në gatishullin e Krimes. Teksa ka folur pas takimit që ka zhvilluar në Washington me shefen e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Catherine Ashton, sekretari amerikan i shtetit John Kerry ka deklaruar se ne kategorikisht i hedhim poshtë përpjekjet e paligjshme për ta ndarë edhe më tej Ukrainën. Aktivitetet e tilla sipas tij do ta destabilizojnë edhe më shumë situatën atje. Kerry e ka përshkruar referendumin në lindje si një rilexim nga fillimi i një libri për ngjarjet në Krim, ndërsa ka shtuar se asnjë kombi qytetëruar në botë nuk do të njohë rezultatet e përpjekjeve të tilla false.